A s'kisha pos vllaznia. A ka dalë kush me ju prit sot? O pasha zoti, morë kam vjen me thonë, po kërkush se dojë me morë. Vetë sa ja shkruva një mesazh, thash kom rri në Kosovë, vlo, tha thirrë taksi Prishtina 20 30 30. Morë kam vjen. A ja u ke bo punën të marrë me ju marrë ata? Po qysh ja kom bo punën o vlla, ajo kom ble kerre, ajo kom maru shpi, ajo kom bo darsma, a ndeti, a tëna, qa kom gjallë, jo kom jep, edhe s'doli me marrë që të në aeroport. Cila është zgjidhja për këtë punë? Po vëlloj mas miri me taksi ta qetë. E thirr taksi Prishtinën, 70 euro, edhe që. Përpara vishin me kerre në aeroport, me na marrë, në thot atë, s'kesh naftë heq, vëllo më shma, naftë, je të morëm që të dë harq, je nona që shtë, je shpia, të bëj këtë 2000 euro disa shkeshe të shpia. Bile këto adin, met me nërë. Edhe kërkoj s'ki nevoj mi thonë faleminderit sot. A kina e apel për mërgimtar? Jo mërzitshëm, vëllo. S'kisha pos. Qaj me lot e oqeanit, sa më ka marrë malli vatanit. O gurbet shpirtin ma thave, prej vendlindjes ti kur nda.